Prošen det je tě dít ve Napoli jam kytu. Nekým mi pát ešu, měrzi, či nákon květer mu šu. Se čvar bysím, ne prokásím, ale čvar nebysím. Ale on deša to boje ni video prdiu. Tuky ju tre guar, in ga un, ale ga anatart, e kýše si jezu Kristi, ta še in torve, ti dít ve tam avančme, na štipari, se si ne, kemi jeter perendine jete tona. Kam bërë një lutje dhe kam pyetur se si mund ta njoh më mirë Krishtin, edhe se si mund ta njoh më mirë Perëndin, si mund të di më mirë që ato janë. Edhe përgjigja që më ka ardhur në atë lutje ishte që duke bërë më shumë si Jezu Krishti, atëherë ti do njohësh atë, ti do njohësh Atin. Çdo ditë Ati më dëshmon që kam një atë dashur, ai dëgjon lutjet e mia. Edhe ai është babai më i mirë në botë, babai më i urtë dhe babai më i ditur në botë. Nëse unë nuk do kisha njohurin e të pasurit një atë qelor, jeta ime nuk do ishte kaq e lumtur. Unë nuk do dija t'i bëja ballë sfidave dhe vështirësive të kësaj jete. Përkundrazi, pikërisht sepse kam një njohuri që ati qelor është, që ati qelor jeton, që Jezu Krishti jeton, gjithashtu që ai është shpëtimtarim, atëherë unë mundem të kapërcej me gëzim dhe lumturi. Perëndia me të vërtetë ekziston, edhe e ndjej dashurinë e ti kur bisedoj me të me anë të lutjes, kur lexoj shkrimet e shenjta apo kur shkoj të dielave në kishë, edhe dashuria e ti është kaq e madhe për secilin prej nesh, jo vetëm për mua, por ai na do të gjithë dhe na do pa kushte. Jezu Krishti është shpëtimtari i ne dhe e di shumë mirë këtë. E di sepse ai vuajti kaq shumë dhëmbje dhe sakrifikoi jetën e tij për ne, që ne të mund të gëzojmë jetën e përjetshme. Askush nuk mund ta bëjë këtë gjë përveç atij. Ai është i përsosur, edhe dua të jem më shumë si ai. Unë e di që Perëndia ekziston sepse kam parë shumë mrekulli në jetën time. Në qovë se ne i premtojmë Perëndis që dhe zbatojmë mundrimet e ti, a i do të nga premtojmë me bekime. Duke lexuar librin e mormonit, ka marrë shumë përgjigje për pyetje që kisha. Jezu Krishti dha jetën e ti për ne dhe jam shumë injose sepse ne kemi mundësi të shpëtojmë. Nuk e qënë në besimin mëslimam dhe këtë shi, sa në beson që a i është familja e Perëndis. Dhe libri mormonit, Bibla, më kam besuar që a i është familja e Perëndis, dhe ata janë dyqënje të ndryshme, dhe më kam besuar dhe më kam përmëzuar që të besoj dhe këtë dy ata. I kam njohur Jezu Krishtin në dhimbje, në sfida në jetë, në shumë gjëra që kam kaluar gjatë jetës, qoftë të lehta që të vështira, me Jezu Krishtin gjërat bëhen akoma më të lehta. Perëndin Jezu Krishtin i kam njohur duke sa herë që kam kërkuar ndihmë dhe mbushëllim kam gjetur. Sa herë që jam lutur dhe kam lexuar librat e shenjtë, unë ato kam gjetur një paqe dhe një mbushëllim të pafund. Kam parë dorën e Perëndis në jetën time sepse ka qenë një rrugtim shumë i gjatë për të arritur deri këtu. Sigurisht ka pasur shumë sfida për të provuar besimin tonë ndaj Perëndis. Arritja të kuptoja që ai na do aq shumë neve, edhe ai ka dërguar birin e tij, Jezu Krishtin, për të shlyer mëkatet tona. Edhe neve nuk po bëjmë asgjë aq sa nga bërë ai. Kështu që këto sfida që ne po bëjmë tash janë aq të vogla saqë me asgjë nuk mund të krahasojmë atë që ka bërë Jezu Krishti për neve. Unë e di që Perëndia ekziston. Di që nëse ne lutemi, fryma e shenjtë mund të na e dëshmojë dhe unë e kam ndier frymën e shenjtë, mund të më dëshmojë që Perëndia ekziston dhe është Ati i qellor. E di që Krishti jeton edhe ai ekziston sepse kam ndier fuqinë shlyerse të tij. Edhe sa herë që ndoshta kam bërë gabime ose mëkate dhe jam penduar, kam marrë paqe, kam gjetur mbushëllim, edhe kam gjetur forcë për të vazhduar përpara. Kam ndier se si kam filluar të bëjmë njëri tjetër, edhe kam parë bekime të pafundme që kanë rrjedhur mbi mua edhe mbi familjen time, ndërsa unë jetoja ungjillin. Dhe një shenjë tjetër e dashurisë të tij të madhe për ne është dashuria e Jezu Krishtit. Ai dërgoi birin e tij të vetëm lindur në tokë, Jezu Krishtin, edhe Jezu Krishti erdhi këtu edhe mori përsipër të gjitha mëkatet, të gjitha vështirësitë dhe dobësitë tona, sëmundjet tona.
Edhe sa herë që jam duke kaluar një kohë të vështirë, mendoj për këtë edhe ngushëllon fakti se Jezu Krishti e di se si unë ndjehem, edhe sa ai gjithmonë është aty për të më ndihmuar mua. Edhe me të vërtetë kam ndier që Perëndia i dëgjon lutjet tona, edhe ai do të na ndihmojë dhe të na shohë të lumtur sepse ne të gjithë jemi bitë dhe bijat e tij. Un kam treguar të tjerëve se si jetë ime ka ndryshuar për shkak të Jezu Krishtit. Me të vërtet, duke lexuar librin e Mormonit, duke u lutur, duke shkuar në kishë, am këto gjerët, me të vërtet më kam treguar që ka një Perëndi atje. Edhe unë e di që Perëndi ekziston, sepse Jezu Krishti ai erdhi në tokë. Edhe unë e di me të gjithë zemrën time që kjo është kisha e Jezu Krishtit. Edhe prandaj, unë dua të tregoj të tjerëve, edhe ata që kanë dëshirë të mësojnë më shumë. Sepse këto gjërat me të vërtet më bekon, prandaj, pse nuk do të tregoja unë të tjerë diçka që më kanë ndihmuar, në qoftë unë ju dua aq shumë. Edhe prandaj, unë ju tregoj këto gjërat me të gjithë zemrën time, me dashurin tim, sepse unë kam një dashuri të madhë për ju. Dhe ju dua shumë!